Ka vendosur që i vetëm pa koalicion të dalë në zgjedhjet e 12 prillit, por para kushtet e kreut të BDSH-s me Ndutaçi për koalicionin me LSDM-n mbeten të njëjtat. BDI-ja të mos jetë pjesë e qeverisë ardhshme, ndërsa i vetë të jetë zëvendës kryeministër. E edhe krahas kësaj, mbrëm në Klik Plus, Thaçi la një shtek të hapur për të bashkëpunuar me Bashkimin Demokratik për Integrim. Edhe BDI-n nuk do e trajtoj si armik. Po që se BDI-ja donë që të bisedoj me PDSH-n, leta kenë parasysh këtë parakushtin e dytë që të thashë. Që ata do më thujnë të është, a i tha dhe bëj koalicionën dhe me BDI-ja. Që e në parakushtin e zëvendës kryeministit, po, po. Po se para bie nëse donë BDI-ja, se pa BDI-ja. Sigurisht. Nga BDI nuk pranuan të përgjigjen për këtë ide të Thaçit. E krahas kësaj, kreu i PDSH-s foli edhe për një dëshirë që ai mendon se e ka LSDM-ja e Zoran Zaevit. Dëshira e LSDM-s është që mos ta ketë BDI. Socialdemokratët nuk e thonë nëse e duan BDI-n edhe në një mandat të dytë, nëse do të vazhdojnë të jenë në pushtet pas 12 prillit. ZDN-si Kostadin Kostadinov thotë se për ta është ende herët për të folur për koalicione para ose pas zgjedhore. Socialdemokratski Sojuz në Makedonia nudi mozhnost koja obedinuva. LSDM ofron mundësi që bashkon përmes konceptit një shoqëri për të gjithë. Patjetër se jemi të hapur për bisedime me partitë politike të cilat do të pranojnë platformën tonë kur të vijë koha. Në fillim këto tema do t'i flasim me organet e partisë, më pas do të nisim negociatat me partitë politike. E ndonë shumë herët të spekulojmë për koalicionet e mundshme. E duke folur për LSDM-n, Thaçi mbrëm zbuloi se kjo parti është më e preferuara për të për koalicion, se sa VMRO-DPMNE-ja. E kjo për shkak se, siç tha, LSDM është më e gatshme të hapë dhe bisedoj për çështje më të nxehta që kanë të bëjnë me politikën dhe marrëdhëniet ndër etnike në vend.